pyetje personazheve nga pamfleti. Më kujtohet një herë dikush që të pati thënë që ne femrat jemi shumë të poshtra gazi. Jemi shumë intrigante, ndërkohë që ishte një grua vet, nën fëmijësh, dhe shante gjithë pjesën tjetër të femrave. Ne jemi shumë të këqija dhe jemi shumë intrigante. Të kujtohet përgjigja që i ke dhënë? Jo, ma kujtohet qik, po do të them diçka për këtë. I the, unë vdes për femra intrigante, se tregon që kanë fantazi. E këtë do the, qiko si është puna. Po. Në qoftë se femra nuk do ishte intrigante ndaj femrës, sot do kishte pushtetin absolut në botë, se femra është pa diskutim më e zgjuar se mashkulli për inteligjencën e shkurtër. Dhe ajo është inteligjencën e shkurtër. Po pra, është inteligjenca e momentit. Atë refleksin, atë e ka të pa diskutueshëm. Meshkujt kanë një stabilitet në inteligjencë, do më thënë, bëjmë programe afatgjatë. Por, pushtetin e merë ai që është me inteligjencën e shkurtër. Por çfarë ndodh? Më i shpejt në lëvizje. Po, më i shpejt në lëvizje. Ndodh që femra të gjë nuk e shfrytëzojnë kundër mashkullit, po e shfrytëzojnë gjithmonë kundër njëra tjetrës. Se e ka bë zoti. Lufta brenda llojit. Luftë brenda llojit sepse për ndryshe patjetër. Por po ti ishin meshkujt për shkak e vënë në tavolinë si bëhen pa një ofare, bëhen direkt shok. Bëhen miq, po. Bëhen shok dhe janë shumë okay me njëri tjetrin. Pastaj përfundojnë që rrihen me gjë. Kurse femrat janë duke pa çfarë imeli ka për dorë. Qa çante po mban, jo po kukucët si ka me maj atë të durën, duket si pas ka marrë këto atje. Ajë që i njohun atë kushësht, për shembull pat një farë. Me këtë pjesë merret gjithë kohës, do më thënë, ndërsa meshkujt, asë investigoj njëri tjetrin farë, vetëm e pysin, o e peneshi me Mila e si doli a ne këne, e kupton? Dhe kjo është ajo gjëja që Zoti e ka bërë, krijesë shumë inteligjente se duhet në bëroj, ata si themi fëmijët ose kafshët duhet mbrojnë klyshët e tyre, dvegjet e tyre, por e ka bërë që gjithmonë të karambohet me llojin e vet, se përndryshe do kishte pushtet absolut. Ashtu. Po, dhe luat, nga kjo e kemi humbur, vetëm nga lufta brenda llojit. Patjetër, keni orientimin e dur, ju duhet sulmoni të meshkujt, ju sulmoni njëra tjetrën. Meshkujt bëhen ortak dhe balancohet. Po mirë, balancesh, nuk është një gjë. Edhe mirë. Gjysma të keqes, na ngushëllove. Pyetje personazheve nga pamfleti.